spürst halt dort die idealen Blusen Wiśnie, brawo, bo jemy się dzieje. Wiem tam i tu. Shif një atletet që kanë dorë. Shif atletet që kanë dorë. Ky nuk e di që ka kamera. Ky nuk e di që ka kamera që pa shef. Ja, shife. Ja, këta një atletet që i ka... Atmi par atletet që i ka vetë sa ditë më përpara, po me sa duket nuk i ka nërën të mëmë. Qërë është i gjithën ke atletet? Opa. Një palë pus i latë tek arka e pareve. Ndërsa atletet që si ka nërën të mëmë, tani bën se po merret me çorapet. Sugnu e pak. Kur të vi këtyre në afro se inshallah i njohin shokët e një fis i vetë, dhe ta shofin me sa patrupsi vjen një ju në gjami për zhjetër. Ja provon këto këpucët, afrohe pak tani, afrohe, pak, i shumë. Ja, i shumë. Tani, i provoj të këpucët, po nuk i erdhen mirë, nuk i bon të mëmë. Në kthehet prapë në apsh, rregullon çorapet, sillet prapë, hej çantën, vendos çantën. Tren këpucët e tjera. I provon mbi tapet. Dhe që dhja më modë është se asni se ka vën veshin, as se ka vën nëse, në tapet së lehot me vesh këpucë. Nga që njëzë kanë qenë përkushtuar namaz, për punën namazët, i veshin, dhe tani largohet. Largohet serbes, serbes. Pra, ky nuk është besimtar, frekuentues i xhamis, po ka ardhur thjesht për të vjedhur kputc. Çfarë themi vetëm se Zoti u udhëzoft. E dim që kallëzim policisë nuk mund të bëjmë sepse nuk është se është ndonjë gjë që mund të bëhet kallëzim, po të paktën le ta shohim shokët e vet, le ta shohin njerëzit fisi i vet, edhe ta dinë se kanë bënë me një hajdut pucësh në xhamia. Demaskimi është mënyra më e mirë e sjelljes me këta njerëz.